Miqë përshëndetje, ditën e sot me sigurisht kam zbritur në natyrë, shqyu që ka dalë edhe dielli dhe kështu që të ndihemi mirë për t'ju treguar natyrën shqiptare. E në fakt, ditën e sot me do t'ju tregojmë një element shumë të rëndësishëm që të gjithë ne e duam. Do flasim pak për verën. Kështu që sot, do mësoni disa sekrete të vogla, por që janë shumë të rëndësishme. Bled Laçi. Bleda Laçi. Enolog. Enolog. Ju e njini tashmë, sepse është ndër enologët më të famshëm në vendin tonë dhe unë gjithmonë mundohem të shfrytëzoj rastin që ta kem prezente program për të njohur verat shqiptare se o i di Bledi, o si di njeri. Tani më thuaj pak për sa i përket rrushit. Për gjithë ata që duan të bëjnë verë, se tashmë është futur në modë, çdo njeri që ka pak parcel ose që ka një restorant, fillojnë të bëjnë këto në vreshtat e tyre. Për të bërë verë sa më të mirë që të mundur dhe ta përshtatin bas të ofertave që bëjnë në restorantet e tyre. Tani, edhe në bas llojit gatimit. Edhe në bas llojit gatimit nuk diskutohet. Një verë më potente, më delikate, më e hollë ose më e strukturuar. Ja, fillojmë gjuhën e vet këtu. Tani më thuaj pak. Një njerëz që do të bëj një vresh të vetin, duhet të ketë parasysh çfarë? Për sa i përket cilësisë. Kush është kultivari më i mirë? Më i përshtatshëm për tokën shqiptare, për ambientin shqiptar. Jo, nuk them pa tjetër gjithmon kultivarët autokton, por edhe kultivarët internacional, nërkomtarë, kanë dhe rezultate shumë pozitive në klimën tonë, si Shqipëria ka klimë shumë përshtashme për vreshta, si Cabernet, Merloti, Chardonnay, Rieslingu, por do t'japim pak më tepër shtyrës kultivarëve autokton. Qi janë? Për shumë? Si Kalmeti, to, kemi Cëruja, Kjo që ka më pak i famshëm? Pulci, po? Sheshi Bardh, Sheshi Zi. Rëndësishme është që nga kesa ka një limit, një ekuilibër për bimën, një optimale. E mira është një rrenjë hardhi për të dhënë një verë super cilësore. Nuk duhet i kaloj asnjëherë 2 kg rrush për rrenjë hardhie. Ashtu o? Këtu në Shqipëri, kur i thot 2 kile, këtu ta marrin për keq, thot kjo që ke lojtru, kjo është i çmendur. Normalisht, me këto distancë ardhje që ne kemi këtu, afërsisht 1 metër nga rrenja në rrenjë, nuk duhet t'i kalosh asnjëherë 2-2.5 kg rrush për rrenjë ardhje. Nëse ti pretendon të marrësh një kualitet të plan. Nëse do që të bësh një verë, një kualiteti bazë, një shishe që ta shesësh 500-600 lekë, ose verë hapur, atëherë mund t'i japësh një ngarkesë më të madhe. Unë do të bëj një pyetje shumë teknike tani në këtë moment, sepse ndonjëherë pas here që ata të cilët janë prodhues të verës që në vreshta nuk ndjekin teknikat apo nuk ndjekin këshillat që teknologët, enologët japin për të patur një vazhdimësi shumë të mirë të verës, pra, deri në produktin final. Dhe kam përshtypjen të vinë shumë që të thonë, o Bledi, po na është prishur vera, si t'ja bëjmë? Si ja bëjmë? Fillim nisë bënë analizët teknike. Ti po ti? Përveç analizëve kimike, bëra dhe vlerësimi organik shqisor për të kuptuar, se jo vetëm gjithmonë analizat kimike analizojnë dhe pjesën aromatike që mund të vi nga një mos ndarje rregullt e dekantimeve në kohën e duhur, kur e ka patur nevojshme vera, jo me grafik, do ndaj sot, pasaj masi jave, pasaj masi muje, masi dhe mësh. Ecat gjithmonë duke nuhatur verën tek vaska, herë pas here. Në moment që ndjen aromën e tij, ja numër. Pastaj duhet të bëhet një trajtim i rregullt me anhidrid sulfuror. Anhidrid sulfuror vërtet është produkt kimik toksik, por jo ta te kalosh. Po mirë, më thuaj 2-3 gjëra se si ta kuptoj unë që kam një verë të mirë në dorë. Tani se gjithë këtë material ditës sotme ne po realizojmë pikërisht për këtë fjalë që sapo thash në këtë moment. Se ky është qëllimi edhe i shikuesve. Tani vjen vera, sigurisht që fillohet hajet mirë, shpenzimet e mira ja lejon njeriu vetes pak verë të kuq ose të bardhë, po gjithsesi të bardha se me peshkun e këto gjëra shkojnë. Por ama duhet të dim disa element bazik
që edhe njëri si puna ime ose si puna atyre që po na shohin që nuk janë ekspertë të fushës, ta kuptojnë që nuk është vere mirë kjo që po pim, ose është shumë vere mirë kjo që po pim, shumë fitore. Pyetja e vështira. Pyetja një milion dollarësh. Pres për gjion, vazhdoje, pivon. Për të, për ta kuptuar verën jo të gjithë jemi profesionistë, konsumatorë të përgjithshëm. Vërtet. Dikush thotë si ta zgjidhni verën mirë në treg. Është market. Po. Shumica shohin etiketën e bukur, shishin e bukur, çmimet e larta. Por nuk është se kanë studiu, kanë lexuar, kanë marrë një historik edhe të kantinave shqiptare. Se besoj që kantinat e huaja e njohin, po thjesht shohin emrin. A kuptoj, po sigurisht. Edhe blen dhe shohin çmimin, shishë bukur, etiketën rregull, shohin kundër etiketën një historik etj etj dhe i pëlqeu dhe e blen. Pa marrë për produktet shqiptare, nuk është se kanë atë informacion. Ata nuk shfrytëzojnë siç duhet kantina to panairet organizohen nga Ministria e Bujqësisë. Vend që të shkojnë të marrë një blok me vete dhe në çdo stend provojnë verën, marrin një informacion. Ata kuptojnë se cila është e mirë. Ne shkruaj ke bloku që filan kantin me këtë lloj etikete, e këtij viti, ishte me këtë cilësi, dhe unë sot do gatuj një produkt që morën në shtëpi dhe di shumë mirë që ai lloj produkti asaj kantine, atij viti, atë kultivar shkon shumë mirë me këtë lloj gatimi. A është vërtet që verat sa më të vjetra të jenë aq më të mira? Në aspektin shëndetësor, jo jo. Është verë e re, sepse është më e pasur në polifenole antioksidant. Po në shije? Në shije e vjetëruara ka të knajsin e vjetërimit, që vinë aromat e frutat e pyllit, dhe të thata, japin harmoni tjetër. Aromat të bëhen shumë intensive, shumë të shprehura, një buqet frutash, aromrash, nga më ndryshme. Vere e vjetëruar kërkon gatime të një ndyre më të lartë, të një spektri aromatik shumë intensiv gatime. Me varet nga erëzat, varet nga 10% e ndyres. Praktikisht jo domosdoshmërisht. Jo domosdoshmërisht.